Kënë e kena në lidhe? Apo, Meritën e kemi Podujev, rrim Podujev Milot, vazhdo të qëndrosh aty edhe lidhu me Meritën. Përshëndetje Merita. Përshëndetje Milot dhe Naile, përshpresoj që ju përshpresoj po sigurt ju e keni ma ngrat në studio. Unë përlajmruam prap nga Lapi. Qa me të bëhet ta, që do një mërdhin janë 11 vjetë. Procesi... që plës të dje e përzishe qaj atë një gjysore, atë të gjigi, ligi, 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 ligi. Mërdhin e ta. Po, nuk po shkoj këtë gjithë veç në qajtore, veç mrena, ta shë dollëm pak edhe me kësyrë. Qysh është edhe situata edhe jashtë. Në fakt, unë jam në qendrën më të madhe të votimit në LAP, është shkolla Isa Buletini, e cila i ka 11.800 votus, ku ka fillu procesi i votimit qysh në ora 7. Drejtori kësaj qendre na tregoi se kanë bëri materialet, të gjitha materialet proceduan sot për me votu të gjithë qytetarët e kësaj komune, pra 78.542 votus me të drejt vote, dhe me thonë qytetar me të drejt vote që mund të dalin sot dhe të votojnë. Por unë kam pran vetës Shqipe Lepajen, e cila qysh në ora 7.3 minuta. Ne i kemi për cilë këtu në qander dhe ka ardhë për me votu. Shqipe, përshëndetje. Përshëndetje dhe për ju, gjithë klan Kosovën edhe për gjithë Kosovës. Ke ardhë qysh e para ke votu, qka është gjithë këj entuziasm? Po... Vullneti, do me thonë, jem zgjunë ora shumë herat për me kryo obligimin si qytetare e Podujevas. Është kjo pytja që ja u bojmë zakonisht votuzve, qka po pritni një për këtyne zgjedhjeve? Po presim për matë mire në Kosovës, e si do mos Podujevas. Si grua, qka pret? Pret për mu përmirësu gjendja e grave në Kosovë në përgjithësi? Shpresoj dhe besoj që kam ndryshu shumë. Faleminderit shumë, Shqipe. Ju përshëndes, suksese dhe ndinë barë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Milot, dhe Naile, po ju përshëndes shumë nga... Po, mësë mëre ja shumë se të prishet frizura, të lutna. Që sa mire ke dresh frizurën... Okej, Milot, kumë... Kljutna, du me thonë, kurse vetën sa ma shumë, du me thonë, sa ma shumë qaja, nëzetë, diku ku s'bjen burë, ku s'prishën flukë. Rita, mos e ndëgjo Milotin, kjo është sakrifit, qaja vlenë mos shumë të. Mos e ndëgjo Milotin, se po do të vëmë nga i piki. Faleminderit shumë për i dyve. Faleminderit, qa. Faleminderit me Ritas.